gjëra ndonjë tek e vogël që mund të ketë, që ju bezdis ose që ju pëlqen, ha? Mendoj se është diçka që ka të bëjë dhe me moshën dhe me periudhat e jetës që ti ndodhesh. Pra, asgjë nuk është, si thua, fikse. Absolutam. Ndryshon me kalimin e periudhës ku ti je dhe nëse ti në adoleshencë kërkon gjëra të tjera, pra diçka të shpejtë, një aventurë ndoshta ose një gjë që mund të jetë pak më interesante, me kalimin e kohës ti mund të kërkosh diçka tjetër që mund të jetë më e ngrohtë, më familjare, Ma e pra sigur. më e sigurt. Kështu që ka të bëjë shumë Edhe se faza me çfarë cilën janë. në çfarë faze Unë je besoj që ka në të bëjë jetë. shumë me mënyrën si e ke marrë frymën nga familja, do me thënë të krimi të një mardhënje, sepse kam parë shumë raste që sidomos te ne burrat e duan pak që të ketë atributet e nënës edhe partneren, do me thënë disa pjesë të karakterit që do me thënë pjesën e ngrohtësisë. Do në sa do i Kompleks vrasht Edipi, futesh të kompleks Edipi pastaj. Po prandaj e the dhe vetë, futen ca skuta tjera. Edhe mendoj se normalisht të kundërtat në këtë rast mund të të rriqen, po gjithmonë duhet të gjesh pikë synimin që të shkosh drejt finales për një marrëdhënie të shëndetshme, të gjesh diçka që të ngjit të dyve, domethënë të jeni të dy të plotësuar tek hapjes. Ti vetë kështu i zgjell Si. partnerët? Atëherë në fillim, normalisht paraqitja është ajo që ka godet syrin, por nuk mjafton kurrë. Paraqitja për mendimin tim është thjesht një diçka Po sipërfaqësore pse që mos të tash mund të të kesh diku të bukur në krah, nuk është keq o burro. Është po mjafton, po nuk do mjafton. Jetë piknisja, Sepse, po pra është piknisja, po pastaj për ndërtimin e një marrëdhënie themi të shëndetshme, jo një marrëdhënie kaotike me stres edhe me gjëra të tjera, ti të duhet që të gjesh një partner që pjesë të karakterit të Ore, si përshtatet e zgjedh të tua. dashurën Unë si tjua? e zgjedh. Ti. Ore, jeni në një Po klub, janë ata ke tavolinë ti janë personalisht nuk e gjeni do klub të dhamë Ku altë. Gjen? Se ku e gjen? Dashuria gjendet në çdo vend, po Ua, shiko si thot në klub jo. Po si në klub? Ua, po po flasim. Alban, po të lutem. Personale themi. Të lutem. Personale, personale. Bani frymën mi. Ti e ke njohur? E mbajtët? Ti e ke njohur? Bashkëre kam njohur në klub. Ashtu? Isha në një klub para 20 vjetësh. Po pastaj ajo me karakterin. Po ka qenë ndryshe. Jo, po ka qenë. Si ha, pse si janë këto klubet të sotshme për ne blej? Po tani janë këtu, po tani janë. Nuk e di. Në klub janë në klub. Isha me një mikeshën time. E çfarë të të roqit? Vjen. Që të marrin vesh ato karakteristikat. Jo, nuk e pash fare kur kërcyer. Është element, po, shumë element shumë. Është, është, po nuk e pash duke kërcyer sepse erdhi takoj mikeshën time, që isha unë nuk e njeha. Thash kush qen ka ky? Thash ta shikoj edhe një herë se ishte i gjatë, kështu dhe simpatik. Unë e shkurtër dhe çka, kupton? Kërcente si ai Vandam se ka i fjalë. Jo, nuk kërcente, jo, vetëm takoj shoqen. E pashun kështu i gjatë, simpatik, thash i mirë, me mendje normale. Iku u largua, kur a i kështë të në shëqës time, e mirë kështë shëqëa jote. Si gjithë shka, po si fillim, ozë bëjmë kotë, është... Impakti parë. Impakti është vetëm paraqitja. Unë gjithmonë kam dashur që të kem një bashkëshort të gjatë dhe simpatik. Mund të isha dashuruar dhe një me një të shkurtër dhe të shëmtuar. Që lloj që e mora të gjatë dhe simpatik. Fati, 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 se mi bërë e bishtë më duke, ti vlaj dashur, si zjedh, ose si zjedh, se është fjale shumtuar, po. Si... është mësuar këme zjedhet e për zjedhje. Qar para për që, si e bënd zjedhet e tua për partnere? Për partnere ne bëjnë në bazë të energjisë që marr prej saj gjatë kalimit të kohës, domethënë e shikoj si reagon në situata të ndryshme. Është një element i ri energjia. Po, e, pra. Ka shumë energjia që janë të drejtuar nga po. Energjia. Po kur e shikon për herë të parë, çfarë pëlqen? Kur e shikoj normalisht, më pëlqen që të ketë, e kam thënë shumë herë, sy të pak të tërhequra. Sy të tërhequra? Megjithëse zakonisht më pëlqen tani këto kohë të ketë sy të mëdhaja. Sy të mëdhaja dhe të tërhequra. Po, shumë i paqëndrueshëm që ke në shi. Po, tani do të tërhequra, tani do mëdhaja. Si tha, mantja varet nga periudha që jeni ndërtuar. Po, tani jeni në periudhën e syve të mëdha. Po, po. E brune apo bjonde? Brune gjithmonë. E gjatë apo e shkurtër? E gjatë apo e shkurtër? Mesatare. E shkurtër apo mesatare? Mesatare, me sy jeshila apo si ta? Mesatare me pak. Mesatare me pak. Amantja, po ti? Tani, në flasim, dhe më të njeriu mund të dojë shumë gjëra. Do të thënë, po. Mund të kërkoj goxha gjëra, por... Princin e katërt. Mendoj që çdo gjë ka të bëjë me ndjesitë që ti jep ai person, i bashkangjitën Brunos në këtë pikë. Gjithashtu edhe me situatat ose me mënyrën se si ti njihesh me këtë person. Kështu që ka të bëjë me kohën. Ti mund të kesh një imazh në kokën tënde, por jo gjithmonë ka të bëjë. Cili është imazhi yt?
Tani unë nuk po flasë. Brun apo bjond? Jo, do të thotë unë kam brunoj fat. Kontash, brun e thash se unë me bjond. Shiko, disa karakteristika fizike dhe pastaj karakteriale për shkuar pikërisht tek partnerët të bjond. Gjatë bjond me si ka goqe. Unë e palestruar, kështu që nuk. Jo, jo, okay, okay. Por do të thon ta shkruaj atë do. Atë dua, ta shkruaj, ta shkruaj. Po, po, për shkrova dhe do të thon çdo ka të bëj pamja, është pjesa kryesore dhe është e rëndësishme. Dhe më pas ka të bëj karakteri, se sa ty të tërheq ai person, sa mirë merresh vesh, komunikimi, respekti. Po ti beson tek teoria dhe dy pyetje të tre, po po nis nga Amantja. Beson tek teoria e plotësimit, domethënë kur diçka i mungon, flas gjithmonë nga ana karakteriale, ëh, nuk po e kthejmë nga ana materialiste. Kur diçka i mungon njërit partner, e plotëson partneri tjetër e gjen diku tjetër, apo jo? Po se i bie që edhe nëse jemi karaktere të ndryshme, fillojmë edhe ngjasojmë pasaj pas akoje, po ja do ta diskutojmë. Patjetër unë besoj, sepse me anë të ndryshimit të karakterit e bën një marrëdhënie akoma më interesante dhe nuk e lë që të bie në monotoni, pra dy karaktere të ndryshme, patjetër që kanë respekt ndaj njëri tjetrit dhe merren vesh duke komunikuar. Mendoj që mund të sjellin shumë të mira një marrëdhënieje, sidomos nga ana e perspektivave, e rritjes si person dhe e plotësimit të njëri tjetrit në çfarëdo lloj aspekti. Pra çfarë nuk e ka njëri, e ka tjetri dhe kjo gjë ndihmon të dy të ecin përpara dhe të rriten më shumë. Do të ndryshonit ju për shkak të dashurisë karakterin? Disa momente ose? Unë nuk besoj se mund të ndryshosh karakterin fare. Jo. Mund të marrësh atribute të mira nga ajo marrëdhënie duke parë partnerin dhe a ka disa pjesë të saj që ti ke dashur gjithmonë, domethënë ti dhe me kalimin e kohës i përfiton prej asaj marrëdhënie. Po kush mund të ndryshosh? Çfarë pjesë është për shembull nga këto ke marrë ti nga një lidhje e shkuar? Sa gjëra që nuk i ke pasur dhe i ke marrë nga partneria? Në marrëdhënie, domethënë, ka marrë pjesën që jam bërë shumë më familiar. Kam qenë familiar gjithmonë, po jam bërë akoma më i dhënë mbas familjes, më pëlqen shumë edhe fakti që në këtë moshë tani 30 vjeç, domethënë, nuk është sa më i vjetër, por do më pëlqente shumë të kisha një familje të plotësuar, të kisha edhe një fëmijë së shpejti. E, po duhet kur të bosh, kështu duhet të vishë shpirë. Ajo që ka mendoj, do me thënë, në lidhje me marrëdhënien është që unë ka marrë shumë pjesë të mira në marrëdhënia dhe më kanë bërë që të bëjmë njeri më i mirë. Në moment që ti ke një marrëdhënie të shëndetshme, gjithmonë të ndihmon që ti të bësh versionin më i mirë i vetes sëndër dhe këtë gjë duhet t'japësh edhe ti partnerit. Domethënë, shumë pjesë të karakterit tim që duken negative për shumë njerëz, qoftë edhe në publik, që arroganca, ironik, më the tash, këto gjëra janë madje të preferuara te partneres në këtë rast. Po, ato që njerëzit i quajnë defekte, duhet të jenë ato që partneri në këtë rast duhet të dojë te ty dhe ti pranoj.